Roland, po flasim për Muzeun Arkeologjik apo jo? Po, Muzeu Arkeologjik i Korçës përfshin një periudhë shumë të gjerë në prehistori, duke filluar që nga neoliti hershëm deri në periudhën e bronzit. Por kjo ndërtesa ku është vendosur ky muzeum është nështruar një odiseje të pafund, gjyqësore, me sigurime të ndryshme, pa dysh, gjë që e ka bërë të pamundësh që të ndërryej në kohë. Duke e lënë kështu prej gati 30 vitesh, ndërtesa e shekullit 19, një monument kulture kjo e kategorisë parë që të ketë periudhës osmane, ose po vjen dhe po degradohet. Ndërkohë që ndërryrjet e saj tani kanë arritur në gjendjen e emergjencës, pasi është një muzeu që nuk plotëson asnjë nga kushtet bashkohore të kësaj periudhe. Qoftë në rikonceptimin kuratorial, qoftë në pamjen vizuale kjo. Kështu që megjithëse Korça është e njohur si qyteti i muzeumeve, ky muzeum është shumë për dëshiruar. Aty gjithçka po vjen dhe po degradohet. Ndërkohë ne u interesuam edhe me drejtorinë e monumentit kulturës në Varshi, cili është ky muzeum, të cilët na dhanë një përgjigje që ekziston projekti, por mungon financim. Gjithsesi të shohim se deri kur do të vazhdojë kjo dhe tashmë që gjyqet kanë përfunduar, ekziston dhe mundësia që të ndërryhet me njëherë, pasi... është zgjidhur, pra është zgjidhur pjesa e pronësisë, apo jo? U zgjidh pjesa e pronësisë. Tani, gjithë që është, është pjesa e investimit. Tani është tek pjesa e investimit. I është dhe Ministrisë Kulturës, të shohim sa ku do të bëjë. Por aman të them që ky muzeum ka një fond të pallogaritshëm, është një fond shumë i mirë, ku do të tërheq shumë vizitorë dhe shef një nga periudhat që përfshin në kohë zgjatje shumë të madhe, kështu që do të bëhet edhe ai një atraksion më vete krahas muzeumit mesetar më të mëshirë së para apo muzeu John Midi. Se Korça tashëm është një zonë muzeale, jo vetëm sa i përket ndërtimeve karakteristike, por edhe historisë. Ne kemi folur me përgjegjësin e këtij muzeumi, ai do të na shpjegojë se çfarë mbart në anën profesionale inventari këtij muzeu. E ndjekim Roland. Muzeu Arkeologjik i Korçës është themeluar në vitin 1985 dhe pas viteve në 1990 ka pësuar një rikonceptim të bazës muzeale. Duhet them se Korça është qendra e prehistorisë së Shqipërisë e ky muze këtë përmban, sepse është një muze me rreth 1111 objekte, ku pjesa më e madhe ose rreth 80% e tyre i përkasin fushave prehistorike. Është një muze lokal për nga përmbajtja, por dhe unikal, sepse në Shqipëri nuk ka një muze të dytë që është i fokusuar në prehistori. Objektet që pasqyrohen në këtë muze janë vinë kryesisht nga gërmime arkeologjike që janë bërë më herët, por me dëshirën e madhe dhe me përpjekje që po bëjmë për restaurimin e muzeut, shpresojmë që të kemi dhe një linjë të re muzeale, do vinë edhe objektet të tjera të gërmimeve të fundit që janë bërë në periudhën e Korçës, si që ishte për shembull vareza e Turanit, që ishte një varezë shumë e madhe, me rreth 1000 skelete, ose gërmime të ndryshme që janë ndarë në pjesë ndryshme, si që janë ato të sovjanit, gërmime që po bëhen në barç ose edhe në pika të tjera, si në Podgorie, në Vashqmi do të krye. Përveç ndërtesës, që shpresojmë shumë që si vjetë të marë zgjidhje problemin ndërtesës, duke kaluar në Këshillin Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore dhe të miratohet të restaurimi saj, edhe mënyra e ekspozimit është disi e vjetër, sepse tani më kjo është një mënyrë tradicionale, kurse me datimet e reja ose me avancimin e shkencës, me vendbanim nuk mund të bëjmë një datim relativ, si që është në këtë muze, po kemi edhe data absolute, për shumë, kure fillon një jetën dhe sa zja tjeta në një vendbanim ose në një vendbanim tjetër. Kështu që Roland pritet investimi këti muzeu dhe Korça më pas do të ketë një tjetër atrakcion për turistët apo jo? Patjetër, pritet investimi që nuk dim kur do të vi, po gjithsesi le të shpresojmë.
është vërtet një muzeum që do t'ja vlejmë të për ta shtuar atë katalogun e vizitorëve kur të vinë Korçë, kemë atë çfarë të shohim. Rolland Beqira, falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë.